Më shumë se 2 fishi rasteve janë identifikuar me koronavirus në krahasim me një ditë më parë që ishin vetëm 6. Në orët e fundit numri i testimeve të bëra është relativisht i lartë, 236. Zgjerohet në Tiranë me 9 raste, Elbasan 1 rast, Fier 6 raste dhe Shkodër 1 rast. Numri pacientëve të cilët ndodhen në terapi intensive në të dy spitalet COVID është 10. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 52 të shtruar, 5 prej të cilëve janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacientë të shtruar gjithsej. Nga këta 5 në terapi intensive, 1 në pavion, ndërsa 4 pacientë janë të intubuar. Të shëruarit nga virusi arrin në 154. Lajmi i mirë është se 23 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve. Të infektuarit e rinj me koronavirus janë zbuluar në vatrat ekzistuese të infeksionit pa e zgjeruar hartën. Siç tregojnë dhe shifrat e ditëve të fundit, ku ka raste brenda të njëjtës familje, është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit të respektohen maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye për të parandaluar transmetimin e COVID-19.